përshëndetje, unë jam Zlira, po du me përshëndet babin tam që e kam Gjermani, me kongen Ardi dhe Mirdoni Gërbete. Oh, Haliza, falënderit shumë, me përshëndetje me ne babin. Falënderit. A është duke na po babi tash? Jo, babi është në punë, po më përmarë me video. Okej, okay, tregoj babi që e kjo përshëndet këtu në 10-10. Falënderit shumë për telefonatën, zamër. Sot prekullu shumë kërde për nëshë. Faktini i donit. Mirë po, albumi fundit më ka përqy po gjashtë, që nuk e kam pritë që tjetë këto ka qimë.